Shumë se dalin artista është ma mirë. Unë e kom thonë para një kohë në intervistë që është shqetësuese se artista shoqëzohet kemi boll. Po pak shqetësuese për neve në estradë është sepse nuk kemi artista të mirë në ardhje. Ajo është shqetësuese për arsye se kemi imitatorë të mirë, nuk kemi këngëtarë dhe këngëtare që identifikohen tamam me një vokal të ri, sepse dal nga dal kam ardhur koha që duhet më ndru gjenerata. Ai për këtë temë shton që kopja nuk mund t'jetë asnjëherë më e mirë se origjinalja, e thot që fatkeqësisht po deformohen zhanrat. Sime, dashuri mas. Unë i kritikoj jashtëzakonisht shumë në anën pozitive për arsye se duhet të jenë besnik ndaj atyre që i dojnë, edhe Zoti i madh që ju ka falë talent duhet me shfrytëzu maksimalisht. Jo me imitu. Me qenë ai që është çfarë është, ashtu çfarë e ka jap Zoti, mundësinë ai duhet të jetë ashtu çfarë e ka lind Zoti dhe çfarë e ka zgjedhur vetë profesionin, sepse asnjëherë nuk mundet me qenë kopja më e mirë se origjinali. Do më thonë, këtu është ajo problematika, sepse kemi artista shumë të mirë, kemi këngëtarë shumë të mirë, mirë, po fatkeqësisht po i deformojnë frazat, po i deformojnë zhanret e shumë e shumë sende tjera që nuk është e mirë edhe për gjithë kombin, sepse vlerat artistike megjithatë duhet të ruhen, pavarësisht se unë e kuptoj edhe anën komerciale, sepse edhe vetë jetoj për kësaj pune, mirë, po megjithatë duhet të jemi të kujdesshëm. Këngëtari Muqiqe përmend dhe konkurencën e madje këtë gjë e konsideron si pozitive. Krejt çka kam për ty. Se përket ardhjes këngëtarëve të ri, këngëtarëve të reja është shumë mirë, sepse konkurenca gjithmonë është e mirë, është e shnosh, mirë po mendoj që duhet shumë punë dhe shumë, shumë, shumë përkushtim, sepse ky profesion është shumë i shajt, shumë i zërshëm. Duhet me qenë gjithmonë 101% ndaj atyre që të dojnë. Letë është me shku me kry një mbramje, ajo mbramje përfundon mirë, po në rast se ti nuk shkon me një mbramje, një dasëm, një koncert, një çka do qoftë, edhe në fakt nuk përfiton edhe shumë neja për asoj mbramjes, atëherë shkon kot. Të du Ty më së Ai hap zemrën dhe zbulon se ka pasur oferta nga më të ndryshmet për të bashkuar forcat për duete. S'kom qa bëj vesh me pranu se patushin unë e du. Për oferta pate dhe për blerje të klikimeve, por cilat komponenta e bëjnë një këngë të suksesshme tregon më së miri Afrim Muqiqi. Do ta shesun edhe shpi. Mos me të rajt jo oferta, po super oferta, çdo ditë. Në jetën time, kur në jetë, as që kam diskutu për atë problem. Klikimi më i mirë, marketingu më i mirë në njerëzit, ata që të dojnë, kanë me të gjetë kudo që ti je. Edhe vlerat gjithmonë kanë me mbijetu. Një kongë e bën shumë të madhe në momentin kur ti e krijon edhe këndon ashtu çfarë e ki të lindun, çfarë e ke perfekcionu atë kongë edhe faktikisht në momentin kur ti e këndon bukur dhe ka një vlerë, duke fillu pik komponimit, aranzhmanit, tekst shkruesit edhe këndimit, normalisht që ai që të don edhe të adhuron ka me gjetë vetë edhe ka me ti. Është e vërtet që edhe klikimet, edhe rrjetet sociale, edhe televizionet e bojnë të vetën, mirë, po mos harroni se në atë pyetjen e juaj në fillim, unë e kisha do këtë fazën në tri etapa. Do të thonë gjenerata jonë, e mos flas për edhe një gjeneratë më herët, kemi lind në kohë pa kohë. Ne jemi kriju pa internet, pa televizione. Pse mbijeton një këngë e pse shumë të tjera shuhen për vetëm 3 muaj? Sunde onën, hajde qiko jep Madonna. Vlera nuk humb asnjëherë. Jo që jemi të i ndëgju në këtë kohë, po këngët e mira kanë më ndëgju sa të ekziston njerëzimi. Do të thonë nuk ka shans me harru, e marrëm shembull Fatushin, e cila ka qenë aktuale 33 vite dhe u riaktualizu edhe një herë me një, pa tham dash super mega hit, s'kam nevojë me thonë sepse e kanë thonë vetë ata që e kanë dëgju, vetë ata që e kanë shiku e tjera tjera. S'kom qa bëj vesh. Artisti pohon faktin se Three Dots ka kërkuar leje për ta ripërpunuar Fatushin, e për në Zoom ai tregon disa detaje interesante. Ka qenë absolutisht, kanë qenë shumë korrekt edhe në kërkesë e tyre vazhdueshme kanë qenë, të jem shumë i sakt, një dy javë ditë unë veç që kom bajt ashtu herë po herë jo, sepse jo që pretojsha, absolutisht jo në atë kuptim, mirë, po isha me disa obligime tjera dhe ma në fund vendosa dhe ja vlejti pse vendosa, janë djem në trend, janë djem që punojnë jashtëzakonisht mirë me një profesionalizëm të jashtëzakonshëm, ja ka vlejt e kemi bo një sen, një. Një seni që ka qenë aktual, e kemi fresku pak edhe megjithatë ka shku aty ku ka vendi. Ti po kallzon që këta të kanë marrë leje, po a ka ndodhur naj kush që ty ka dash me ta rikthy një këngë dhe që s'të ka pyet si? Po, ka plot, domethonë, kemi për shembull këngën e Dadushit në fillim kur e kom bo, e kanë marrë plot, edhe s'kanë kërku fare leje, sepse në atë kohë s'ka pas ligj për mbrojtjen e drejtave të autorit, i cili fatkeqësisht edhe sot mungon, sepse ende nuk është bërë ratifikimi në Parlamentin e Kosovës, mirë po ka pas plot, edhe pe tham publikisht se e din krejt dha, që unë jam i drejt për drejt, deri sot nuk ka ndodhë dikush që ka thirrë edhe ka pyt, nuk ka ndodhë me marrë përgjigje negative. Vetëm ai që kënon merre burrë lirisht, ja pafsh hajrin e gëzofsh. Me e pas përballë një emër madhështor si Afrim Muçiqi e mos me pyet për çmimin e një dasme. Jo, jo, kjo nuk bën vaki. Nuk jam prej atyre që e pres një sezon, mirë po unë këtë punë e bëjmë me profesionalizmin më të madh dhe jam profesionist në profesionin tim edhe mendoj që viti ka 365 ditë, jo veç 50 ditë. Edhe kështu që të unë nuk ndryshon ata gjithë që po flas e din, që unë jam i njëjti, domethonë, që 20 vite e më tepër, domethonë po flas për 20 vitet e fundit, është aty me një variacion jashtëzakonisht vogël, varet pej territorit, domethonë pej largësisë, sepse nuk mundet me qenë çmimi i njëjtë si në Prishtinë, për shembull si në Strugë, për arsye se është një diferencë rrugore, sepse na duhet me shku me diçka se s'mujmë me fluturu.